Mirëmbrëma të gjithëve të dashur miqtë të Vision Plus. Edhe një herë gëzuar vitin e ri 2021, ne bashkë ishim në natën e ndryshimit të viteve dhe bashkë do të jemi edhe sot. Si çdo të martë, të shpresojmë që kemi lënë 2020-ën si vit jo fort të mirë për të gjithë njerëzimin dhe jemi sonte këtu për të sjellë energji të mirë e për të filluar një vit të mbar, me këmbë të mbar. Një duar trogetje dua për trupën ton të orkestrës. Qëndrojnë në një tjetër natë karakteristike të këngës popullore siç janë sazet. Sazet nuk janë vetëm një orkestër muzikore që dikur kanë qenë pjesë e pandare dasmës shqiptare. Sazet janë një zhanër muzikor që lëvrohet në të gjithë jugun e Shqipërisë. E pra repertori i kësaj mbrëmje janë këngët e jugut që do t'i sillin artistët që i këndojnë këtë këngë karakteristike. Cilët janë ata? I ftojmë më një herë. Maja. Selami Kolonja. Mirëmbrëma. Nertina Breto. Yli Baka. Nazarela. Armando Flojri. Dervis Behari. Mirëmbrëma të gjithëve, gëzuar dhe një vit i mbar për të gjithë. Dhe shpresoj ta nisim me këmbën e mbar, cila do të jetë artistja që do të çel natën e sotme. Me shumë duar trokitje, Rovena Ibrahimi. Mirëmbrëma dhe gëzuar Rovena. Mirëmbrëma, gëzuar gjithë bashkë. Kena vetëm për ty. Faleminderit. Oh, bëje druj
Rahimi. Faleminderit. Rovi. Ajde mo Rovi. Ishte e pranishme në natën e këngëve vlonjate, këngëve të qytetit tënd, por edhe sazet i solle mrekullisht sonte. Ku ndjeve më mirë? Të falenderoj shumë. Nuk di të bëj ndonjë diferencë madhe sepse ti këndon të dyja zhanë. Po prap jemi brenda jugut, kështu që dua vetëm të uroj gjithë shqiptarët gëzuar. Gëzuar të gjithëve. Faleminderit. Faleminderit Rovi. E përcjellim me shumë duart trokitje. Dhe ne do të ecim më tej në këtë natë, do të na çojë gjithkund në Shqipërinë e Jugut, nga Gramshi nëpërmjet, nga Kolonja në Delvin. Një artist i ri që sa vjen të bëhet më i dashur për publikun, fama e tij tani ka kaluar kufi dhe ai është shumë i dashur edhe për emigrantët. Aty ku ai ka udhëtuar për të dhënë koncerte, e dogjë në natën e këngës vlonjate dhe unë jam e bindur që do ju kënaqë edhe sonte. Ervis Behari. Faleminderit. Skena vetëm për ty Ervis. Ma
Hari. Ervis, për këngën Përmbi të Pelen që këndove, kemi një kuriozitet që dua të na thuash ti. Po, janë dy këngë, Përmbi të Pelen dhe Gusha Bardha si të Bora, që unë e kam kënaqësi, janë shkruar nga i madhi i ati Fabianit, Hamid Metkaj. Ke përshëndesim dhe një duar të rëfitje. Hamid Metkaj, pa tjetë. Mua ishte kënaqësi shumë e madhe. Ti si u ndjeve sot? Pa tjetë që unë ndjeve shumë. Pas vitit ri, gjelit është tretur? Po, po. Mirë, për cilje me shumë në artrukit i Ervisi nga skena, falimderit shumë. Falimderit Ervis. Dhe ne kemi tani një falenderim. Festat e fund vitit i kaluam plot shije nga gatimet e shumta festive dhe nëse flasim për shije sigurisht që na vjen në mendje Hako, që shoqëroi të gjithë momentet e bukura të vitit që lan pas. E këtë vit e ri, momentet e reja na presin pa diskutim. Jemi gati për surprizat e 2021-shit. Hako ju uron një vit të lumtur për ju dhe familjet tuaja. Ndjekim pak minuta publicitet dhe kthehemi më njëherë në këngëmoj. Dhe ja ku rikthyem shumë shpejt tu në Vision Plus me spektaklin Këngëmoj. Siç e dini, brenda formulës së këtij programi, ne kemi patur dhe një konkurs mes talenteve të rinj që këndojnë këngën shqiptare. Është vërtet një kënaqësi kur konstatojmë se kënga shqiptare transmetohet brez pas brezi dhe kështu duhet të jetë gjithmonë, që ajo të jetojë në kohra që do të vinë. Sepse kënga shqiptare është një vlerë e padiskutueshme mes shumë vlerave të tjera që na identifikojnë si komb. Atëherë është momenti të sillim edhe një herë cilët janë deri tani finalistët e konkursit në Këngëmoj. Ndjekim bashkë. Natën finale është Megi. Majtas djathas halë kaptem, kur du me të lëmë.
Argisa që i bashkohet finalistëve dhe kjo është Argisa. Urim Argisa. Dhe fituese mbrëmjes së sotme për të shkuar në finale është Ester. Hajde vera shitës në sjell të pi, të lutem si rebutin ja, këtu ma le, afër ta ke, të pi të dem sa të qaj. Hajde vera shitës në sjell të pi, të lutem si rebutin ja, këtu ma le, fituesi që shkon dhe fiton të drejtën për në natën finale është Gjorgja. Urime. Të drejtë për të shkuar në finale është Migena. Urime Migena. Këtë vot fiton Lidhja. Gjithë këngëtarët big ishin unanim për Leandrën në natën e sotme. Urime Leandra, ti je fituesja që shkon në natën finale. Dhe ja ku ju kujtuam kështu finalistët, talentet që gjatë këtyre netve i kemi ndjekur në spektaklin Këngëmoj. Duam të theksojmë faktin se të gjithë ata që nuk kanë bërritur një vend në finale, do të kenë një mundësi tjetër për të zënë një vend. Të gjithë ju që keni kurrëshje se çfarë do të ndodhë më tej me ta, mund ta ndiqni garën gjysmë finale në emisionin Next, me cilin kemi bërë një binjakzim simpatik. Do të ftojmë tani një artist të muzikës lirike dhe operistike. Po, është pikërisht një tenor i teatrit të operës dhe baletit që do të dëshmoj sonte se muzika popullore është ajo me cilën ka edukuar shijet e parë artistike, është pikërisht muzika popullore dhe qytetare. Armaldo Klozhri. Mirë se erdhe Armaldo. Mirë mbrëma. Origjina jote është qyteti i vogël i Gramshit, por natyrisht nuk mund të anashkaloj edhe mbrëmjen e sotme që i dedikohet sazeve. Faleminderit për ftesën, vërtet është një kënaqësi të jem këtu pjesë e këtij spektaklit. Unë sot do këndoj dy këngë nga Gramshi, janë disa këngë që unë jam rritur me to, i kam kënduar në përgëzimet familjare, por me kalimin e viteve unë ndryshova dhe u bëra tenor. Por vërtet sot kam një kënaqësi shumë të madhe dhe kujtime shumë të bukura me këto këngë. Faleminderit. Asnjë dyshim. Ti vjen për herë të parë në fakt Këngëmoj. Duhet ta theksojmë këtë fakt. Besoj ke dëgjuar për ne.
për jehonën ton. Jeni të mrekullueshëm. Faleminderit shumë dhe me këtë kompliment unë vetëm po hiki. S'kena më ty. Thank you.
si mora punë, se sombri ta shpej. Logjri, si u ndjeve? Jam ndjer shumë mirë. Dëshiroj që ti falenderoj këta djem të mrekullueshëm, këtë orkestër të mrekullueshme. E theksoj të mrekullueshme. Komplimente edhe juve për lukun edhe për... Faleminderit. Ndërkohë, për sa i përket dhe këngës fundit që këndove, kohët kanë ndryshuar, Maldo, sepse gratë nuk zgjohen më aq herët, nuset, domethënë. Ke të drejtë, nuk zgjohen, ka edhe disa nuset që zgjohen edhe herët. Po nuset ato zgjohet herët. Ne në fakt zgjohemi të dy bashkë, po ka dëshirë të ri edhe pak më tepër. Ja pra dolëm të fjala ime. Unë në fakt dëshiroja që viti 2021 na gjente më mirë, sidomos nga ana e kësaj pandemie që na ka mbytur, na ka izoluar totalisht ne muzikantëve, por dëshiroj që t'i uroj një vit sa më të mbarë me një qetësi të plotë shpirtërore dhe me një dashuri për njëri tjetrin. Gjithashtu, dua të përshëndes patriotët e mi në qytetin e Gramshit, i dua shumë që të gjithë. Pa tjetër, përshëndesim dhe Gramshin fort nga Këngëmoj. Faleminderit shumë dhe ty Armaldo. Faleminderit. Dhe pa tjetër urojmë gjithë mirë atë gjithë shqiptarëve ku do që janë edhe shpresojmë t'i kemi lënë pas këto ditë e erta për të gjithë ne. Faleminderit, faleminderit shumë. Të ftoj të ulesh. Dhe ne vazhdojmë me sazet tona dhe ku flasim për sazet, mua personalisht mendja më shkon tek filmi General Gramafoni. Historia e filmit në fakt ka shumë pika të përbashkëta me atë të Remzi Beratit, klarinetist dhe muzikant i njohur në vitet 30, por natyrisht në figurat më të spikatura të sazeve kanë qenë Hafize dhe Selim Leskoviku, dy artistë që këngën e tyre i kanë lënë si testament në disjet e para të vinilit. Por ecim me spektaklin ton, sepse është momenti të ftojmë tani një tjetër artiste që i ka shumë për zemër edhe në karakter këto këngë. Është një artiste me shumë sharm dhe një nga zërat më interesantë të muzikës sonë. Maja. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe sërish në Këngëmoj, Maja. Mirëmbrëma dhe mirë se ju gjeta këtu në Këngëmoj edhe në këtë 2021. Faleminderit. Si ishte viti i ri për ty? Me familjen. Ndryshe nga vitet e tjera, por ne festojmë këtu së bashku, kështu që kjo e bëri të bukur, edhe shpresoj që vitin e ri tjetër të festojmë në një ambient më të madh ashtu siç e mësuam në koncertet e shqiptarëve kudo që kemi anë banë. Ashtu urojmë ashtu për gjithë vërtet. Këtë herë të takoj ty të gjesh origjinën e këngës. Si ishte si experience? Ishte një gjë krejt ndryshe nga ajo që unë jam mësua deri më tani duke kënduar, ishte ndryshe dhe shumë e veçantë. Patjetër që shumë e veçantë, unë me zipres të ndjekim insertin e ndjekim dhe kthehemi më njëherë në Këngëmoj. Miqë dhe shamirës të Këngëmoj. Këtë herë më përket mua të gjej origjinën e një këngë dhe bëhet fjalë për një këngë shumë të njohur të sazeve të jugut për këngën Vitori tu bëftë nëna. Përse përket informacioneve të mia, unë di që kjo është një këngë rreth një shekullore, por më shumë unë do telefonoj një bashkëpunëtor dhe muzikant që e njeh dhe e lëvruar shumë të tretë. Është Alex Xhelili. Përshëndetje Leksi. Përshëndetje. Leksi Pikaj. Edhe gëzuar 2021. Gëzuar dhe ardhi mbar. Mbar për të gjithë, për ty, për familje, për të gjithë shqiptarët. Leksi, unë dua të më ndihmosh për të gjetur mirë origjinën e një këngë. Është kënga Vitori tu bëftë nëna, meqense unë këtë këngë kam dëgjuar për herë të parë nga grupi i Kolonjës. Historia e kësaj këngë normalisht është më e erë se grupi Kolonjës. Kryesit e vërtet të kësaj këngë janë pjesëtarët e familjes Leskovik, Hafize dhe Aslan Leskovik. Të parë këngëtarë dhe artistë që kryuan sazën si më Lex, dhe i dha një ditë të madhe muzikë shqiptare. Të parët artistë që të fiksuan në pllakat e gramafonit. Dhe në këto kretisht më këngë që flasim, Vitori tu bëftë nëna, e nga regjistruar edhe vitin 1914. Unë propozoj që ti mund të konsultohesh dhe me muzikantin Bajram Lapi,
që t'jam dhe detaje më të thellësishme. Shumë faleminderit dhe kjo një informacion shumë i mirë për ne. Faleminderit Lex, gjithë të mirat, më rupafshim. Suksese si spektakli show, përgjafim e suksese. Gjithë të mirat, faleminderit. Përshëndetje Zoti Bajram. Këtë herë un po vim me një rol tjetër, disi rolin e gazetares. Doja të dija saktësisht për këngën Vitori të bëftë nëna. Juve filluat gradualisht edhe parini, si që keni emrin Maja, parini ato Maja të cilat janë vështirë të arrish çdo njeri. Faleminderit shumë. Juve keni arritur të gërshetoni motivet e labëris me motivet e kolonjës. Kolonja në vetvete si natyrë, që një është pak e ashpër, nuk ka këngë qytetare. Këngë qytetare ka patur gjithmonë historikisht dhe kryeqyteti sa ishte Leskoviku. Prandaj dhe Viktori të bëftë nëna themelin e kanë Leskovik. Nuk e ka asë në Barmash, asë në Starje, asë në Rehov, asë diku tjetë. Prandaj dhe kur vjen problemi që për ta diskutuar se ku e kanë themelin, bazën të këngë, gjithmonë marim sazet e Leskovikut. Një bënd i vogël, po fatmirësisht një tokë pjellore që në atë kohë kishte mbi 9 grupe muzikore. Në Leskovik. Në Rrethina, po në Leskovik, në qytet. Në Leskovik, oh. Në qytet, sidomos në qytet, jo në fshat. Se fshati gjithmonë i përshtatej më tepër këngës tipike kumërgjencia pi me zile. Ngërsa Leskoviku ishte një qytet... Pa vegla muzikore. Pa vegla muzikore. Oh. Kurse qytet, kurse Leskoviku ishte një labikoj që lidhte këngën polifonike me këngën jo polifonike të Shqipërisë juglindore, po si një improvizim të veçantë, po që hynë në polifoni. Kështu që kjo këngë e ka jetën e saj një qytet vogël, të këndshëm, të freskët, që din të pinë raki, din të pinë verë, din të bëjnë aheng, dhe nuk ka mundësi që gjithë një qytet me shumë tregtarë, jo shumë bilerë, jo shumë fshatarë, shumë tregtarë, kështu që këta kishin marrëdhënie me tregtarë, e tregtarë gjithmonë donin kënaqësinë e tyre me këto saze, me këta muzikantë. Por neve u përpoqëm me grupin e kolonjës, bëm diçka dhe me shumë vështirësi, unë vajta si një dallëndysh e parë që të bënja diçka, po ja koha e vërtetoj që duhej një dash të udhëj këmbor, me këmbor që të udhëj tupi. Unë isha një nga ata. U përpoqëm që nëpërmjet disa disjeve të vjetra, ku gjysmak, ku të dëmtuar, ku të padëmtuar, arritëm të gjenin themelin, të gjenin atë drejtvizën me cilën do ndërtonim këtë grup. E gjenin Viktorin dhe themi, si ka mundësi? Tani gjersa Viktoria ishte një vajzë, e emancipuar. Ajo, krimi leshka të Allah frënga, mu vishkëshu. Leshka të Allah frënga, krimi leshka të Allah frënga, mi kri flokët këshu. Personajsh të emancipuar. Do më thënë, kjo përkon edhe me të sotme. Natyrisht. Kështu që aty në jetë një emancipim të vërtet të femër shqiptarë. Edhe deshën, atë e këndoj, fillimisht e ka kënduar Afizea me Selimi. Që këta janë kushrinjë të parë njëri me tjetëri, nuk janë motër e vlaj. Një vlaj i ti, Ajdini, kishë në Amerikë, kishë mëruar konservatorë, dhe a i dërgonë të plakat në Amerika, dhe këta i përpunoni. Neve ta një gjëbëm. Neve bëm që, si që ishte plaka, po sigurisht ishte në kodë vjetra, ne afruam në kodë e reja. A i një klernetisë shonë i jonë, që ishte marangos ishe, Jorgaj Poda, tjatin e kishte klernetisë shumë të mirë, u përpoj që i shkreti, bërit të pamundrën dhe i dhavurën asaj këndë. Po tani do gjetur këngëtari, ku zë të bëndër, që t'i afroj Afizes. Me dhjetra e dhjetra orë, që është e pabesushme, një simboli ose ikona e këngës koloniare, ishte Ivanova Rushi. Me gjithë Gjemal Dalipin, që sot nuk egzistojnë të dy, ma vjen shumë keqë, ata i dhani jetë kësaj këngë, edhe e bënd ajo që sot, sa u këndua gjeti vënd. Kur gjeti vënd, atëre e thamë ne, au, pas kemi arritur një gjë. Kur bie në kontakt me popullin, për i moment mbetesh i utuar. E që bëhe të? Shpasuri e manë. Po, në pot mos i këndonja vetë, këngët nuk të mund t'ja umësonja tjerëve. Fix. Edhe këshu që ishte fatë për mua, që rash me të humus, kaj të mirë, edhe fatë për mua që gjeta një Gjemal,
Nikolos, Ivanov, Nikon, plus ata shokët e mi, ata miqët e mi, që më rinin gjithmonë afër, diku ziheshin, diku pajtoheshin, diku grindeshin, pse arti kështu e ka. Aman, nëse nuk ishte ky laborator I vogël I këtyre njerëzve, edhe të ditur, edhe të paditur, nuk mund të dinin këto vlera. Kënaqësi e madhe që u kemi, kënaqësi e madhe që u kemi tani fizikisht për gjithë informacion që na dhat, kënaqësi për gjithë atë ndihmë dhe gjithë çfarë keni bërë gjithë për gjithë trevën tuaj, për gjithë trevën tonë, ti themi se nuk është vetëm e juaja. Jam të sare që falenderoj Zotit që u kemi. Vitori, Vitori, tu bëftë
Maja, e ndjeve kaj shumë të kolash të këngve të sazeve dhe ne ndjeve bashkë me ty sigurisht. Këndë një lidhjet veçan me sazet apo thjesht ishte gjendje emocionale? Ishte gjendje emocionale naturisht nga gjithë atmosfera që krijua këtu, nga gjithë muzikantët e mrekullueshëm që kam këtu, nga gjithë kolegët e mi që kam për para, kështu që... Unë kam një lidhje emocionale, time personale me Leskovdikun, pra syse babai ime ka patur një pikë shumë të dobët, ka bërë ushtrinë në atë vend, dhe kishte ëndër që të dikur të shkonte Leskovik, dhe kemi shkuar me shumë dëshirë dhe me shumë kënaqësi, dhe ka qenë një, edhe për mua një kujtim shumë i bukur, sepse përjetova vërtet emocionet e ti të viteve të rinisë. Të thosha dhe unë një kujtim vërtet shumë i bukur.
Falenderojmë shumë Maja që ishe pjesë e jona edhe në këtë natë të këngëve të sazeve. E përcjellim me shumë duart rokitje, faleminderit. E tani është momenti për një tjetër falenderim. Viti i ri, mundësi të reja në qendrën Teoren, koleksioni 2021 i gigantit austriak të ndriçimit Eglo, jo vetëm që ka ardhur, madje është i ekspozuar në qendrën Teoren në zemër të Tiranës. Përveç kësaj, do t'ju jap një lajm fantastik, që ta filloni vitin sa më mirë tashmë qendra Teoren, na vjen me një propozim për trajtimin dhe filtrimin e ujit në shtëpi tuaja. Për vetëm 12.000 lekë në vit, do të keni ujë të pastër për gjatë gjithë vitit pa lodhje lart të poshtë në bidona. Ju sugjeroj të telefononi në 067 40 40 500 që të merrni më shumë informacion. Ndjekim pak publicitet. Rikthehemi në këngëmoj me këngët e sazeve. Këngët e sazeve këndohen edhe për tek kufive të Shqipërisë, në Shqipërinë tos të Maqedonisë. Prandaj është këtu mes nesh dhe një artist suksesi të cilit është njësoj i barabartë si në Shqipëri edhe në Maqedoni. Ai është një profesionist i vërtet, këndon muzikë të lehtë, lirike dhe popullore. Me shumë duart rokitje, Selami Kolonja. Mirëmbrëma Selami, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Duhet të theksojmë që edhe për ty është hera e parë që vjen në Këngëmoj, në Mos Gaboj edhe në Vizion. Po, hera e parë. Por jo e fundit. Jo e fundit pa diskutim, ne shpresoj të kemi net edhe të tjera që të kemi prapë të pranishëm. Me kënaqësi. Do më tregosh në një histori si janë traditat e dasmave në krainën tuaj? Ju pak përpara thatë se edhe për te kufive, sazet, kënga, ishin prezente dhe janë prezente. Fuqitë e mëdha mund t'i ndanjin tokat, por jo shpirtin dhe kokat. Atëre, edhe për te kufive, sazet kishin një vend shumë të rëndësishëm, por edhe vazhdojnë të kenë, interesant. Struga, si përkufizim gjeografik, është një vend shumë interesant. Mendoj se është vendi ku fillon toskëria dhe gegëria. Një vend kaq i vogël, ku fliten të dyja dialektet, ku këndohen të dyja dialektet, këndohen të më thënë toskërisht dhe gegërisht, pa i penguar njëra tjetër në shu siç vazhdojnë udhëtimin drini plak. Pa tjetër që po. Dhe çfarë do të këndojmë sonde, Selami? Një kolash pikrisht që vjen nga zona e Strugës, Pogradecit dhe Korçës. Unë po ike dhe botë la skenën. Faleminderit shumë. Skena për ty. Thank you.
se në tënda filmore mer, se e kam kodan të vëno tënda filme. Belin që kam të se në tënda filmore mer, se e kam kodan të vëno tënda filme. Belin që kam të se në tënda filmore. Faleminderit. Selami Kolonja, dashur miq. Faleminderit për këtë interpretim në skenën e Këngëmoj. Faleminderit Selami. Mirë, nëse do të kalojmë liçenin e Ohrit që lag Strugën dhe Pogradecin dhe do të vazhdojmë më poshtë, ku do të shkojmë? Në Korç. Korça në fakt nuk është vetëm qyteti i serenatave, sepse edhe në këtë tref sazet janë karakteristike dhe ne tani do të ftojmë përfaqësuesen më tipike të kësaj muzike, Lazarela. Mirë se erdhe Lazarela. Mirë se i gjeta. Ty se të pëlqejnë të të quajnë, kolonjare apo korçare? Po në fakt jam shumë krenare që të më thonë kolonjare, po unë jam korçare, se jam e lindur dhe rritur në Korç. Okej, okay. Dhe jam e bindur që sonte do të na kënaqësh, sepse ke zgjedhur dy materiale muzikore shumë të ralla. Janë dy materiale muzikore që janë kënduar nga nëna ime, dhe kështu që do doja shumë që sot ti këndoja këtu. Dhe ku ka më bukur. Mirë. E ndjekim me shumë ëndje Lazarelën. Skena për ty. Faleminderit.
Faleminderit Lazarela për cilëdim nga skena me shumë duart rokitje dhe tani është momenti për të bërë një falenderim për të gjithë ata që bëjnë të mundur realizimin e këngë moj. Faleminderit Hako, Teoren, AK Invest, Credins Bank, Intermedica, Konad Albania dhe New Generation. Faleminderit Suela Çangu e cila kujdeset gjithmonë për lukun tim dhe Xharkani e cila është kujdesur për fustanin dhe për veshjen time. Faleminderit, ndjekim pak minuta publicitet dhe kthehemi shumë shpejt. Jemi kryer në hapsirën e fundit të spektaklit Këngë Moj dhe si që shini, jam këtu me një tjetër artiste të këngës populore të jugut, Nertila Vreto, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Është një artiste e mirëfill që për vite shlëvron muzikën e mirëfill të jugut. Dhe ti sikur se dy kolegët e tu vjen për herë të parë në Këngë Moj, si ndihesh sot? E vërtet është dhe nuk besoj se do merja dhurat më të bukur për këtë vit. Faleminderit shumë produksionit. Faleminderit ty që pranove të ishe pjesë e jona. Faleminderit juve. Dhe tani duam të dëgjojmë kolazhin tënd. Faleminderit. Nertila Vreto.
Nerti Lavreto, ne shihuam Nertila, shpresoj shumë t'jesh kënaqur edhe ti. Shumë, faleminderit. Faleminderit. Mirë, do të ftojmë tani një tjetër emër të fortë të këngës popullore. Eja Ylli. Ylli Baka. Eja Ylli, se edhe Baku nuk do të kishte kuptim kjo natë e sazeve. Kur të shikoj ty, do me thënë se si interpreton këtë zhanër muzikor, mendoj që ti ke lindur për të, gëzuar, edhe kjo muzik ka lindur për ty. Qa do nga këndorë sonde? Sot do këndoj këngë për rakin, për lullet, për zosht, për bilbilat, për trëndafilat, për të gjitha. Po për mua, do këndosh një këngë? Do të këndoj në fundë. Mirë, okej. Ylli Baka! Moje rakije
Neja Yllim. Na knaqe o Yllim. Si gjithmonë. Faleminderit. Shumë kënaqësi, si gjithmonë do të kemi në këngëmoj. Bëre një mbyllje ashtu siç duhet. Siç na takon. Siç na takon, siç na ka hije. Edhe tani po të kishe një gotë rakije, për këtë do ngrihe një dolli. Jo, këtu nuk na lejon vendi punës faktikisht. Gjithsesi un do ngrija një dolli për gjithë shqiptarët nëpër botë, gëzuar vitin e ri. Gëzuar. Gjithashtu për këngë moj, për ty Klea, për orkestrën, për kolegët e mi që kanë më të mrekullueshmit e botës. Të ngrija edhe një për vete se... Edhe, po të takon, të takon, lakshë është. Unë doja një duar të rëpitje shumë fort edhe për orkestrën, fakt. Ta një rakis, si gëndove, e bëre tërkuz. Për ne delikatet, këne i këngë? Që s'pim raki, për shumë? Po çfarë e ke lavin se s'po të... Po që pim verë, për shumë. Ah, ty po. Po kemi këngë edhe për verën, edhe për rakin, edhe për gjitha. Ha, do ma këndosh një këngë? Ta këndoj. Mirë, atëre një këngë për Klean, për rakin. O, Klea, nuk ka si vera, si vera, e ta shuris. Tjetër. Edhe të falemderit shumë se je me mira në bot. O, falemderit shumë. Ka është komplimente sa ka marrë sot? Si ka marrë ndë një. Falemderit shumë. Ju keni ndë një komplimente. Se ju kam bërë komplimente gjithë vitin 2020. Po ju ande. Këto janë për 2021-in, ha? Për 2021-in. Ylli, falemderit shumë. Dua të falenderoj edhe njerë orkestrën e këngëmoj, djemë tanë të mrekullushëm, dua të falenderoj edhe të gjithë artistët që ishin sot me ne pranishëm, kjo ishte dhe nata e sazëve dashurmiq, falimderit Maja, ndërkoj që utra semrat e janin s'kelme ne, Lazarela, Nertila Vreto, Ervis Behari, Rovena Ibrahimi, Selami Kolonja dhe Ermaldo Klojri, falimderit dhe ty Ylli, falimderit të gjithëve që në ndoqët dhe tani shpresojmë, ta keni shijuar, ashtu si kurse shijuam edhe ne. Uftoj tani artistët në skenë të këndojmë bashkë himnin e këngëmoj. Bashkë i takojmë i të martën e ardhshme. Natën e mirë.